Qeveria në largime e diramës ka të rëguar këto dit një tjetër sielit të papërgjeshme në menagjimin e kesh të finansa e publika. Anullimi i projektit për abilitimin e lumit të vlorës duke lënë në mes dhe të papërfunduar një investim të njësu prej kohës ashtë të nevojshëm për banorët e zonës është të regu si qartë se sa pa plan dhe pa vizion dhe i dështuar është e dirama. Gjithashtu, është një rasti përsëritur që dëshmonë se me i diramë në kryet të qeverisë. në Shqipëri nuk ka shtetë ligjor, por vetëm interesa personale të pushtetit. Duke vepruar me arogans, qeveria në ike ka shkelur kushtetutën, pasi ka equr fondet nga rruga i lumit të vlorës, ajo nuk ka respektuar ligjit duke në negociuar si duhet termat e marveshje sëre të borgjit publikë ku shtetuta dhe ligji dhe tyrojnë qeverin që përshdo marveshje të re borgji të marrin plot fuqin për të negociuar të kë presidenti Republikës. Kreu i shtetit ka bërë publike disa dokumenta që provojnë se kjo gjë nuk ka ndodhër. Duke këthyrë Shqiprin nga një vënd që kërkon të antarsohet në bashkimin e Europian, në një vënd ku ligji dhe ku shtetuta, institucionet e pavaru apo të drejta i shtetarve shkelen si pas nevojave të këti pushtetit korruptuar. Edhe për këtë rast ka flagrant, Edi Rama gënjeu. Ministrët i e financave në zorja të blof, kure përgënjështroj shqefin e saj mashtrues dhe pohojë se për borgjin 30 milion dolaresh nuk janë bërë negociata. Nuk ka pasur negociata asë për afatet kohore të borgjit, asë për normat e interesit, pra për kostot e kësaj uhajet 30 milion që të cilat duhet të paguen nga gjithne qydetarët e Shqipërisë. Plot fuqi dhe negociata nuk ka patur ashtu si që kërkon ligji, duke vendosur një tull të re në murin e lartë të shkeljive dhe abuzimeve me bugjetin tonë, me bugjetin e shqiptarve. Të dashur qytetarë,